Thamu nuk më ka me të sen veç një kona. Po e vrejtëm se gjalli shkoj u në zi u bo pi qëti rastit, pi qëti tonit. Veç që qoj gjalli në spital, 4 minuta dhe vdeq. Atë me vërzot i avë këthef. Qysh e përjetut për herë parë kër e dëzut, qa është ndodhë? Qysh e përjetum, bur jem në mërgjens shkoj. Qa dit shkoj se shpia e fundit ta po shkon. Të thëtë, burri u bo kes me shëndet, kur erdhen për me marë shpinë ku i në të kurë citash. Po, se na me nëzi u strehumë, shti me dalë në për shpia të huja, pet me qiroja u deshke me dalë. Na nuk i, na e fajstoj shmi që ka bo dishka me këto shpia. Të thëtë, tri shpia i shiti, i merë ka rritoni parët, po, edhe erpuna me shitë katërten. Po, tani shkun të noteri, që aty të një zonën edhe. Po, të në teri në arrestu pas të po, se kanë qenë për cilët policisë. Edhe, do më thonë, para që sajna, mas i shiti shpijat, a erë në herë në Kosovë? Herën e fundit, që ke, asë një lafë se foli. Foli ke babaj vetë, foli bre birdi, shka adi një ma betë, kur gjo. Tha, unë e uqova se përshkojmë Prishtinë. Po. Edhe thash, lena i do para, di për barna, për si gjithë. Tha mu nuk më ka mjetë sen veç një konopë, që të ne ka për menë. Që kjo kam para se me ndodhë rast i po, policisë mu arrestu ata? Para se me ndodhë... Që ka, e vrejtët ju në ashtë që... Po e vrejtëm se gjalli shkoj u në zi u bo, si shke aja i nërë. Asë nuk folke telefon me mujë, e thërshmis në i qilke. A i ka pas problemin e vetë nëse këna ditë. Po. Edhe, kur erë puna për shpinë e katërt, qështë e përjetaj tani bashkëshorti, mas e shkaj në emergjenca, ka pas probleme, halo? Po që s'ka pas, a i shkoj pak, ku a i vdeq? Ju ka përkesu gjendja? Po ju ka gjendja ju përkesu se shku në shpijat, shkoj pasunia. Prej qëti rast? Pi qëti rastit, pi qëti tonit. Qështë e përjetove pas taj vdekjen e burrit? Onda shumë shtirë. Adi kur e prit njeri, është i smuta, ma shkoj shumë shpejt. Për 4 minuta. A folke? Jo, kur që s'ka foljaj. Veç që qoj djali në spital, 4 minuta dhe vdeq. Shumë keqe ka përjetu, atë me vërzot i avë këtheftu. Ju vetë personalisht, a keni pas probleme shëndetësore më nëherë prej rastit? Jo, unë e për rastit kom problem, shdo mu i shkoj të psikologi. Se jo me sëmë të pikrejës. Aktualisht halo shkon? Po, është do muje kom e shku. Shka ku që e ki problem pasaj me kokë? Po, kom problem me kokë, se unë kur kom një mo, që me thonë veshment, me dalja e u konë shumë e njëjarje e keqe, ta një fëmit me më shku, edhe mos me ditë për shka kanë shku. Po, atë tash unë i ka kofë shumë falë, a i ka pështu. Zotë i njërë. Na nuk kemi mujtë me vrejtë kur që. Po e ka marë, ka bo ma betë, i ka të regu këjtë rastin, edhe u zbulu në senët. Sot aktualisht, pjesa e shpijave, do të tri shpijat që i keni përbalë kësaj ku jemi të realizu intervistën, ju aktualisht e shfrydzoni veç këta? Veç këta, në atonë... Ato tri tjerat jenë në mosë përkosh me endë e prezjukatës? Jo, në atonë stalmi, kur që se ne kanë thonë, s'moni kur që me bo. Nuk dalmi në atonë. Qysh në tijesh sot a dhimet ende mali kështu? Po qysh së ndhimet që me dalë me fshi shpia treja, mu gëzu që i kanë bo, adin s'këna pas sen, ama shame bo, e një mungi atë mërzijen që se një, si nonë ma, nona për fëmijen. Ta që 2 vjetë do të thëtë prokuroria speciale ende nuk kanë ngrita këta kusë për krejtë e rastin, edhe... A ju ka rënë herë me kontaktu, do të thëtë me personat që kanë qenë dyshume dhe arritonin edhe na imi? Jo, nuk i kumë pa kur. Ma prej 2022, ja, asë një herë? Jo, nuk i kumë pa kur. Asë që më taku, asë i kumë pa. Nuk i kumë pa mu. Krejtë në fund, dhe ishta me të pytë edhe për një ish komandant që u përmend shpesh herë në kratë arritonit edhe na imit. A ju ka rënë herë me taku? Jo, nuk e njavë. Juve nuk ju ka ra asë njerë, asë me dëgju për ta? Ja, asë s'kom dëgju, asë nuk e njofë. Nuk umi me forë se se njofë.